Do të flasim tani për politikën, nën kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Fasili ka ngritur alarmin për atë që ai e quajti shpopullimi i Shqipërisë. Ai madje ka akuzuar qeverinë Rama se ka në programin e saj dhe në projekt të shpopulloj vendin nga shqiptarët. Kjo krizë sigurisht nuk mund të kapërcehet në asnjë rast, në asnjë mënyrë. Nën kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili teksa sulmoi ashpër kryeministrin Edi Rama, deklaroi se Shqipëria është përpara një tragjedie të re izolimi, duke marrë shkas nga një kronike zërit e Amerikës për largimet e qytetarëve nga vendi ynë. Vasili tha se projekti Ramës është një Shqipëri pa shqiptar. Shqipëria ndodhet sot sërish përpara një tragjedie të re të izolimi, të shkaktuar nga Edi Rama dhe lilindja e tij. Edi Rama dhe Rilindja e kanë luën popullin shqiptar për pal dy skenarëve. Plaçkitje ekonomike më njërën anë dhe izolim ndërkombëtar nga na tjetër, të dyja bashkë si komponente të një projekti të madh të zi për shpërbërjen kombëtare të vendit, shpopullimin e Shqipërisë nga shqiptarët dhe shkatrimin e identitetit kombëtar me qëllimin e vetëm shtrimin e një Shqipërie pa shqiptarë. Në një dalje publike për para medjave, a i pohoi se integrimi europian është moment e kyç, dalja nga horizonti izolimit, ndërsa thotë se qeveria në vënd të reflektimit ka zgjedhur të bëjë rrugën e propagandës. Integrimi europian është sigurisht moment i kyç, është zgjidhja, është dalja nga izolimi, hapje një horizonti të ri për Shqipërinë, qoftë pikpamje ekonomike, politike, shoqërore, dhe sigurisht krijimi i një mundësie të fortë monitorimi ndërkombëtar, e cila hedh dritë mbi errësin që ka krijuar Edi Rama të tit. Nën kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim theksoi ndër të tjera se moshapja e negociatave do të ishte një lajm shumë i keq. Ky moment duhet marrë në konsiderat me shumë seriozitet, me shumë preokupacion, i cili meriton çdo sakrificë, pasi mosmarrja e një vendimi pozitiv për hapjen e negociatave do të ishte një lajm shumë i keq. Një lajm shumë negativ, do të thoshte humbja e një shansi të madh në momentin më të vështirë dhe pamundësia e rikapjes sërish të trenit e Europës nga shqiptarët.